Ditën e sotme, lajme për çështje emrash nuk kishim, sepse emrat ishin zbulimi ditëve më parë dhe natyrisht sot ishte më shumë procedurë dhe teknikalitet. Por ajo që bëri diferencën dhe u përkthye në një lajm ditën e sotme, ishte vota kundër Erjon Braçës, ish zëvendës kryeministrit për shkarkimin e Olta Gjaçkës. Ju si e lexuat? A keni një lexim për këtë votim kundër kolegut tuaj që në fakt ishte vota e vetme kundër shkarkimit? Natyrisht vota e gjithë secilit është një votë e cila i takon gjithë secilit ta komentojë. Për mendimin tim do të ketë qenë një moment gabimi teknikës, nuk besoj se do të kishte një arsye, nuk ka çfarë arsye të ketë kur ka një votim të momentit që nuk ndryshon rezultatin, nuk ndryshon qendrim, nuk ndryshon. Pra, ju nuk besoni se ky ka qenë vullneti zotit Braçe dhe ndoshta nuk besoj. Edhe një simbolikë e tij për thënë që është kundër kësaj vendimarrje. Nuk besoj dhe biles mendoj që ka qenë thjesht një moment teknik, nuk ka pse të ishte kundra, nuk shpreh asgjë një vot kur e qartë se edhe vetë zonja Olta Gjaçka votoi për shkarkimin e saj. Dhe nuk ishte një moment të ndryshim qëndrimi apo një moment politik. Sigurisht që nuk do të ishte decizive, por a mos kishte një mesazh në këtë vot kundër? Jo, nuk besoj. Kam bindje që nuk kishte mesazh në atë vot kundër. Me jetë tash, vota gjithë të cilit për ne është individuale dhe zoti Braçe mund ta qarë më mirë, nuk është nga ato që i fshihet qarimit publik, edhe nuk është nga ata që nëse kishte qëndrim politik, nuk do ta kishte thënë qëndrimin politik. Por besoj fort që ishte një moment teknik.